në NATO është e mundshme, ndonëse fillimisht duhet zgjidhur çështjen e mosnjohjes nga katër vende anëtare të Aleancës Veriatlantike. Kështu deklaroi ish zëdhënës i NATO-s Shea në një intervistë për RTK-n, e cila transmetohet e plot sonte në orën 20:40 minuta. Ai foli edhe për numrin e madh të dërguarve special për dialogun Kosovë-Serbi. Sipas tij është mirë që ka kaq shumë të dërguar për këtë proces, sepse kjo tregon interesim për rajonin. Tash së voni, Kosova ka filluar të punoj më shumë për të bindur aleatët e vetë që të bashkangjitet NATO-s. Besoni që kjo është e mundur për shkak të faktit që shumë pengesa për të shumë pengesave të tjera ka shtetet të NATO-s që nuk e njohin pavarësinë e Kosovës. Unë do të shpreja keqardhjen i pari që ka katër shtete që nuk e njohin ende pavarësinë e Kosovës, pa arsye të ndryshme. Normalisht kemi Spanjën që ka atë shqetësimin e separatizmit të në Kataluni, por gjithmonë kam argumentuar që duhet ta zgjidhim këtë çështje të njohjeve, por ende ka veprime pragmatike që mund të ndërmarrim në marrëdhënien mes Kosovës dhe NATO-s, duke pasur më shumë partneritete, duke e vendosur Kosovën në partneritetet e tila, më shumë trajnime. Edhe një penges tjetër për te i këtyre që i përmendet, është procesi dialogut me Serbinë. Tani në këtë proces, kemi disa të dërguar të posaçëm, nga BE-ja, nga Mbretëria e Bashkuar, nga Shtetet e Bashkuara, tash i katërti është mbruar edhe në Gjermani. Nga kënd vështrimi juaj, është kjo mirë, apo do duhet shqetësoheshim? Për të qenë të jetë praktik, më mirë të kemi më shumë të dërguar, se sa shumë pak, duke qenë që edhe Gjermanët e kanë emruar të dërguarin e tyre, është shenjë mirë, sepse kjo tregon që një shtetimasje Gjermania, po riangazhohet, sigurisht që do të ketë nevoj për koordinim midis Shtetet Bashkuara, apo saqërisht edhe BE-s, sidomos kur bëhet fjalë për shtytjen e dialogut midis Beogradit dhe Prishtinës, që ka bërë një fillim të mbarë, fillimisht në kuptimin e udhëtimeve, pastaj heqjes së pengesave tregtare kështu me radhë, por që ka ngecur tash së voni.